Atë një, kur jam zënë me Eglin aty, ta ka dridh Egli, ta ka dridh Egli. Dhe sa gjëra që ta saron. Kur... Edhe dje. Dje po se po. Prit. Më ka bo shumë ky mua. Po bona. Te shpella. E unë prapë e kam afru, prapë i kam det afër, i kam fol. Pastaj filloi tek te valixhja, u bë agresiv fare. Po, po, aty është përfytyrua. Aty është përfytyrua. Dhe pastaj te puna e dhomë atje, kur tha Xhibani që kam dëgjuar për marrëdhënien që mu turr mua. Po. Unë e kam toleru shumë Nubin. Ai të teston. Jam met në zjarr për atë, me Gerdën, me gjithë. Ai të teston se e di shumë mirë që këtë big një do e marrin, nuk do e marrin dy. Kupton? Edhe të provokon, të merr, të lëshon, të tërheq, të lëshon, që të të japi një kolpo të fundit, se je në lojë. Atë po provon ai, të di se ku e ke ti limitin. Kam përshtypjen se ani s'ka ça të bëj, duhet patjetër ose të bëj në i lojë të kthehet me Eglin. Atë po mundoj të bëj ai, se edhe kur kalon e shikon kështu. Më si mërzitur. Tu di se i intereson shumë aty. E kam parë që s'ka puls po atë. Çuditem që Eglit ju desh të dilte jashtë. Vinte dhe thoshte po lyp për vete atë që unë ja kam kërku që ditën e parë kur është bë me Nubin. Do me thënë, ajo po vjen me fjalët që i kam thënë unë, me fjalët që i ka thënë shtëpia, me fjalët që i ka thënë motra, Edhe po të kundërvihet. Dhe po më kundërvihet po mua. Po ça ka parë diçka tjetër që është kjo, ky ndryshimi. Te unë. Jo të dy, të S'kam bërë asgjë. Ti je në rregull. Ça ka parë ajo? Ajo ka parë më shumë se ç'kemi parë ne. Se fakti që ajo nuk i flet këtij, Ose do i kem fol shtëpisë shumë. Fakti që Se jo tha s'ka një bërë. Unë çuditem se E tha.